Sono passati alcuni mesi da quando noi, gli alunni di Petronini Luarasi, abbiamo iniziato a studiare un drammaturgo Alberich che ogni giorno ci ha sorpreso con la diversità della sua creatività. Più approfondiamo questi studi, più siamo stupiti di come questo autore possa percepire così tante emozioni come nessun altro autore. La lingua Alberich è una lingua molto speciale, anche se abbandonata sia dal popolo albanese che da quello italiano. Inoltre, il nostro rapporto con l'Alberich è così stretto che lo amiamo, studiamo e in un modo o nell'altro cerchiamo di impararlo. Uno dei più importanti drammaturghi Alberich è Padre Santori. Quindi siamo riuniti oggi per ricordare il 200° anniversario della nascita di questo grande poeta che ha cercato di preservare la bellissima lingua Alberich. Siamo sorpresi dall'ampiezza della sua creatività, in cui i generi letterari che sono ampiamente utilizzati sono, dai suoi ovviamente, il dramma, il melodramma, satira, commedia, tragedia, romanzo, novelle, favolistico e rapsodico. Anche senza esitazione possiamo dire che può essere chiamato il seguace della letteratura Alberich e fondatore di molti altri generi letterari. Ci siamo rattristiti, insomma, quando abbiamo scoperto che Santori, uno sfortunato disincrustante prima della morte, non poteva pubblicare i suoi scritti. Ha scritto con grandi sentimenti per la sua nazione e la lingua. Dedicheremo quindi poesie, versi e scene di questo dramma, drammaturgo molto bravo e importante. La sua vita appare molto pallida, con poco calore emotivo, senza foto e pochissimo materiale. Tutti noi abbiamo preparato con molta passione e dedizione alcune delle parti più importanti della sua creatività. Francesco Antonio Santori nacque nel 1819 a Picilia, Santa Caterina Albanese, nella provincia di Cosenza. Entrato a San Marco Argentano nell'ordine dei Francescani Riformati, vi ottenne incarichi prestigiosi, ma nel 1860 preferì ritirarsi nel paese natale, dove si ridusse per vivere a dare lezioni private e a costruire ingegnosi attrezzi artigianali. Nel 1876 ottenne l'incarico di parroco a San Giacomo di Cerzeto, dove morì nel 1894. La sua fu una vita povera di eventi, dedicata alla composizione di opere in albanese che spaziano in tutti i generi letterari e la cui importanza viene sempre meglio riconosciuta man mano che procede la pubblicazione dei manoscritti. A lui si attribuisce il merito di aver introdotto nella letteratura albanese il dramma e il romanzo. La sua visione del mondo in compendio si può individuare nei versi del dramma Miluscino, dove l'uomo viene descritto come meteora che in aria resta acceso un attimo, poi cade in oscuro deserto divorante, sempre per rimanere ogni ora vuoto. Si dedicò al teatro fin da giovane, come dimostra la sua prima opera organica, La Neomenia. Nella Neomenia i vari intrecci amorosi trovano lo snodo del rapimento della protagonista da parte di un turco. Ciò dà l'avvio a un'impressionante sequenza di suicidi e decessi per crepacuore che trovano la loro spiegazione nell'assunto fondamentale che la vita senza l'amore in tutte le sue sfaccettature non merita di essere vissuta. Morina, e ashi këtë rëdhi, si e ngarkuara e verda rushet ka. Bekuar e zotit që bëri kështu but, tjore në që në banë. Si sa të fikë, se duk e do të birë për ngarkosin karpozve që kam banë. Roja të darë, molat, bardha e kuqe, këto u linë si lishë e gjithlaut janë të zeza, e sit të formades në umenje. Po po, ndrik, mos tuaj më këta fjalë se si të nia i pesë janë të një ga u, një ditë që ruaj të mirë mirë në një qeveqë. Dhe thomë se mesi i të bënë e shërtoni, që shenë nga trimat e katundit, për detën thomë, se e ke drejtur e holës një përtek mundafshi e se bumbaku, thomë se më njodhe i bënjohë me ke. Vivje nga kam, se tjorja më ti, a i që begat, u bustua, e më bërja shtu, formada. Vërtetën e omenjo, o thomë, të dhja të bukur a ini, por si këshili gafnari mund të pandenjë, Ifigenia ka buzën si një mollë e faqen kuqe si qumshti ë me gjak. Moj ti Neomeri, Neomenje, ka që forma dhe i e more thjesore, që duket për si ë në ambindila. Mëngu të thojnë në dita, unë do mes do t'jem bashka të dive. Ndë pro bukura o pro liga, në mban kjo jo na jetë. Si të zeza, leshetari, bal të holle kini bashkë,
e faqja kujllor me mua ndjet se s'ka ushtri. Moj u ndjajta me vesh se një trim që thom se e dini, lautoj në omenjën shumë. E këto fjalë mbjatu mbajnë se nxorja i ka gola. Thjesore vash, që patër si një lule që mënd të djelëri e më hajdonet. Lajt me vez me natet, kurëzionet, e fjeta gjelbulore mbajnë nga një të jetra dit, pa thajtur fare, e si dhe zralinare më harkasen. Patër me si të butër ruat fata, ndër të tjera kopile mi mbulon, si djalli tjera tili e mes dit, mos shkot për mua ki vit, e të paqa me kez verde si ari, me co të kjolor me si është bari. Tu e luar formadhin si, me mua të vish, mushk më mush në dëqish. Trezi e the sa më deshe për ti, unë gëdua të të gjëzhin këto fjalë, ani këtu të lë e vetë dalë. Nel 1839, con la pubblicazione Il canzoniere Arboror diventerà noto in tutta l'Alberia. In molti studi il lavoro dell'autore ha descritto una piccola raccolta di poesie, ma in realtà si tratta di un poema poetico sull'amore di un ragazzo Arboresh per una ragazza di Arboresh. Questo poema è uno specchio del mondo degli Arboresh con il mondo dei due giovani. Questo lavoro, come sua principale spinta, è la canzone di Milosò di Hieronym Derada, che esprimono entrambi i sentimenti dell'amore giovanile. Questo poema merita di stare accanto alle prime creazioni della nostra poesia innovatrice. Trëndafile që ndëmaj fjeta gjelëbon, e bërin hapën e kuqe trupit nën, dhe lirë jepja gjire dhën hajdhon, ashtu ti vash harën di të tjera cion, se ku ti gjende vashët bukuron, e shpivet ku pushon me faqe i bën. Dërë, sa më njeri o nënge dhe legon, e ndë ka tunde ku të arvosh në ganza. O vash, që pjekësur si ari këshen, e muat mjerit me tramaske në gjinë, kur ti, pas ke mandil, ka kroj vjen, ti e hola erë ndër shpatullat fri. Ti bën e kuqe e baljit të shkëllqen, e të tjerat për ti nën kopile i nëzit. Sa si u gazori e qeshme buzblen, s'fo mund gjë, sa tje ka malisht. O vash, thua më, daru t'i shëra më hera, do në arak si ka parajset, ili fan mirë, do neve qaset para vera, do dhatë nga lullzoj, e të fingjili u rovë dhamë e harëm, se tas mua qera nga të trëmbimi, e bardhë në posë si dili, e tas hareja më shpavet, si tek era frynë buhoj, e bora ikën të prili. U i njëm si ujt, e ti e ngurët si drup, u djek si zjarmi, e ti eftohët ri, u për malin buhton e mpatro, e ti gjithë hare duket se amë ngëdi. U, kur të shop, qëndroj më bëvend si, e ti si sone më buston mëri. Po, se ta së munda ani marro, kësë shëron, për motë, jatro o jatri. Un'altra opera importante di Santori è il melodramma di Pietro Sterovi, un'opera che non ha visto la luce della pubblicazione quando l'autore era vivo, ma che i suoi manoscritti si sono trovati pubblicati solo dopo la sua morte. Questo lavoro parla di come un soldato albanese è riuscito a salvarlo dall'essere un servitore dell'esercito turco. Questo atto eleva ancora di più le doti dell'albanese, come l'altro atto di Santori. Se mundu dhobinja, se më dorën ti me mbëtime në fuqi gjëndë ti. Djetër, trëmbërira e turkërisë, e ti kam besë në ngudhobën edhe. Oj para se të vinë dhe të rënda shërbise, ti pinje ti e ti pjenja, më thuajt vërtetër. Sa tu shke vërë që luftove, është nësa shpata ke qarë? Do trupë se tradëzojnë ti me gju. U trupë se kam të thoma, se mua që ndere, e më është kjo herë. Të modin që qitë gjindja rronë, e më kultojnë njeri. Se me vogël fuqi u pata zëmërë, e zënja me një mëret, që kundër me e shpiti surdet, loje loje pa nëmërë. Ndë male, u e ndolaka ku i përpoqa, bita si qiftë, pa trëmbimu në bjova, i luftova e si pulja i shpisha, e ca doherë pat në tërsi këmisha. Nuk të tri ku a zonja mblodha, ërmëtë, e i përtrofë të kukuome,
se me rjetë shokis që pata vetë, 106 kam të shprishurë, e lavjofurë. E kam vrarë, dhe gjellën time, thomë se 9 milarë. Beronani mua, se trëmbën mua, dhe deqe që më ngetë. Me Travizi dhe Samson i zi, që zënë e ra Akili, shumë të tjerë. E ti se ke harenë, të kesh një mua, zëmërë në shtri. Moj si doj që të jetë, një hiru kam. Lusin e të jemi vjerën dhe një vend, ku të përpishen ula shumë të përpishe. E të më lën një shpatës në tek ila. Edhe sa, të frinë në erë me vrudullime, të kemë shpatën time dhe të vrasë e të bërë që qingja të më këtonë, edhe ku të kalën një krishe, të më shikojnë të vjerërë, dhe në më këtonë se qëfar trimi janë. Nëzirë një përpara me e këte qenë, hidrofob pisroj që thëret, se gjaku turqve keqen bushe e deo, ngarkojnë e me zingjirë ndërkëm belor pra ndojnë fosit thellë, ana mesa ndëhorë, se e vërtet aftish pjetër e shënjori. Varisja tjetë gjallën bulojnë me kom e kopre, si jetën me ndërë se meriton bidhe. Santori anche contribuito alla lingua albanese scrivendo un libro per la grammatica della lingua albanese traducendo 120 racconti di Esopi. Nga një birak, një bretkos, ku me të bje të roj. Më pa, se batan një konjëre, ka fjeta haj haj ndë një fitet. Patim bivje, u fri e ati doj të parparose. Rez, thoj të bive të dhej, dërne, u shudu këtë mëj man. Breqit që vërtet në pa nuk përgjegjen, mëm, një time e vogli, e është a ime i ljarë, i gjatë, i drash. E në zirejmë të mëzu pa meta, se të frijet e gjate, e me kam po të mate. Ata thojnë, ka o të shkonë. Gjati këm të hiena e ufri, me sa kishë në kur fuqi, e pjasim dhe sërbof. Varfrit bi, tu e qaj të urthan, mirë këka të kjo jetë, ku shima të busët të jetë, tasë që vogu i bënur që. Ujku e qënqin dhe një lumë, vam të pinë bashkë të di. Ujku sa, pëse në një ujët mua më trubulon? E qënqin ju përgjegjë, o mikë, si mund të jetë sa thua kështu? Vjen ka ti ujët e ku, e si mund të trubulon? Ujku pruori. Nëm të tja i qënqë që kunder me e foli? E qënqi. Kjo seje ku ka qenur, sot o dje? 4 muaj o 6 më parë. Njeri u, ku kish një lerë? Që i tatë e ti më prirë, biri kejsh të prindi ligë. Sa ujku e ju hovë. E shqori, e vrau, e ndëpion së gjithë e këlau. Bushtri shpirë të gjellë atje, kur i ligu ka fuqi, bretë të mirin palipsi. Il pezzo teatrale più importante del Santori, sia per il suo largo spiro, sia per il valore intrinseco dell'opera, è certamente il celebre dramma Emira. L'importanza dell'Emira risiede principalmente nel fatto che è essa la prima opera drammatica di tutta la letteratura albanese e perché rappresenta una svolta nello spirito e nelle forme di questa letteratura. Con l'Emira, infatti, il Santori introduce decisamente il realismo nella letteratura arboresh e proprio quando in questa si sentiva ancora forte l'influsso del romanticismo. Gjata vjetë e gjellë dulirë, bëgatri, bide shëndet. Se ti nuse hajdjare, krehë më mirë tja të krije, ka lucjetin vërë të hopë, bath këpucën për shërqeme, cohen vesh të gjej bërës, shtrën komesës ti me brez, ndrysh për hërorizën, vesh që punin të vëduz, në kamonë me arë të hopë, vërëna na këndat qa, bërë si bora e majtëvek, bërë kështare nda ta vesh, ndrysh me spingula mështek, atë bardë zën kres. Bjo me nazat tja të qishte, vrë me sjepin të mundash, rëmbat e të faqes, faqes kesh të bukures. Pafshi e ti motra ime, si ka djeli kërë dhe. Pafshi e motra ime, si ka peta mbal bufet. Pafshi e ti motra ime, si ka buka mbal bufet. Pafshi e ti motra zaime, si ka verzan dhe qelq. Pafshi e motra zaime, si ka lulljan dhe një shesh. Qok se dashur të shtëpia, te kti vete vartë një muse. Vjen petriti man biman, ruam të bjerë s'ka ku bjerë, ndër një shesh të pjonë lule, ruam këtej prire të bej, një mu lule zë të hape, në rëmi dë po të rëmbej, kishë petriti po të një dosh, nusja ishë jetë ashures,
Gjergjinusja rrutullin të laftarët të zemra. Që të bëra o mëma ime, që më kënë dzirë ka gjirë sot, që të bëra o prindi ime, që më kënë dzirë nga vatra sot, që të bëra o ti o vëla, që më ndzirë nga krau sot, që të bëra o motëra ime, që më letë të vetë sot, mbeft që me shëndete mire, paf që qelin të dulire, paf që dheun për mulore, paf që hirës ndëdore, jo ju vetë, po gjitonia, e ju shokezit e mia. E co bie artën e ti, përën tia e bë fëmi, ku ti vete po si shi, rafë që ngraci e fanë miri. Troppo contenti che l'abbiamo conosciuto e studiato questo autore poliedrico arboresco. Noi vi conosciamo, noi vi amiamo, noi vi aspettiamo. Ne io domi, ne io gnomo.